Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i shtroi një darkë iftar me rastin e muajit të shenjtë Ramazanit, nga ku bëri thirrje për reflektim dhe tolerancë. Nuk mund të jemi ne besimtar dhe pastaj marrim prap gurët edhe zihemi me njëri tjetrin. Nuk mund të jemi besimtar të krishterë ku mbaron lutja në kish dhe marrim molotovin dhe godasim njëri tjetrin. Nuk mund të jemi besimtar të asnjë feje, të asnjë zoti. Ndaj që shpresoj shumë që ky të jetë një moment reflektimi për gjithë, edhe për të kuptuar që kjo shoqëri ka evoluar dhe rrin këmbë se tolerojmë njëri tjetrin. Mëftiu i Tiranës Ylli Gurra tha se muaji i Ramazanit është muaj i drejtësisë, ndërsa nënvizoi se një shëmbulltyre këtij bashkëshërbimi janë dhe mendsat sociale. Bashkë vllai im, shoqëtori i parë i Tiranës, jo pa qëllim e tha që iftaret në çdo vend, e më shumti, unë jam krenar për këtë, në Shqipërinë tonë nuk janë thjesht sofra të përbashkëta të vetëm ushqimeve që ndërrohen pjatat, apo shumë llojshmëri e tyre, por janë sofrat e zemrave, spari, e bashkëvllazërisë tonë bujare, fetare dhe tradicionale kombëtare, dhe janë dhe një dëshmi e gjallë se ne kemi shumë çka për të bërë dhe për të ndarë me njëri tjetrin. Në iftarin e shtruar nga Bashkia e Tiranës ishin të pranishëm udhëheqës fetar, përfaqësues politik dhe diplomatik, të cilët vlerësuan harmoninë ndërsjellët mes komuniteteve fetare në vend.